Ja të kërkthejemi live në Wake Up, kjo ishte John Shaw me Havana, ndërkohë që në këtë moment ne do të zhvendosim në një lidhje Skype, do të shkojmë në Maqedoninë e Veriut, ku na pret tashmë për herë të parë presidenti i ri i federatës i sapo zgjedhur, Muhamet Sejdini. Për herë të parë, shqiptarët, shtëpia e futbollit të Maqedonisë së Veriut do të ketë një drejtues shqiptar dhe ai është Muhamet Sejdini, i cili më parë në fakt ishte në detyrën e zëvendës presidentit të këtij institucioni për pothuajse 5 vitet e fundit. Tashmë nga zgjedhjet në Kuvendin Zgjedhor të Federatës së Futbollit, si kandidat i vetëm në fakt ai u zgjodh dhe president i ri, drejtuesi i ri i klubit të futbollit tashmë në Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë që me 96 delegatë që numërojnë gjithsej federata, ishin prezent vetëm 90 dhe 82 votuan të gjithë pro zgjedhjes së Sejdinit në krye të Federatës së Futbollit. Ndërkohë që në garën për postin e president Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut, Sejdini ishte kandidati i vetëm dhe kjo është hera parë që një shqiptar do të udhëheqë Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Mirëmëngjes zoti Sejdini, mirë se erdhët në Wake Up për të folur pikërisht për këtë eksperiencë të re. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes Vilma, mirëmëngjes televizikues të Top Channel. Nuk është grot këtu nga Shkupi, siç është edhe koha sot. Sa mirë. Ju faleminderit për hapësirën që më jepni. Nuk është dhe aqë rastësore në fakt pas ju keni qënë zëvëndës presidenti federatës për 5 vite, po thuaj se tashmë jeni në drejtimin e saj dhe jeni zgjedhur ndoshta edhe për shkak të punës tuaj derim tani si zëvëndës president, apo jo? Po gjithsesi, unë jam në gjatë kohë këtu në federatë nga viti 2009, që nga viti 2013 jam edhe si zëvëndës presidenti federatës futbollit të Maqedonisë, kështu që kjo punë nuk është një punë e re për mu. Jam në vazhdimësi, por gjithsesi të zgjidhësh si i pari i një federate. I pari është shqiptar. Një satisfakcion, i pa marrë parasysh, nuk do të kisha thonë shqiptar apo i ndonjë nacionaliteti tjetër, nëse ne këtu në Federatën e Futbollit të Maqedonisë flasim me gjuhën e futbollit dhe gjithçka na intereson futbolli. Është gjithmonë sporti. Futbolli është një gjuhë ndërkombëtare globale dhe sa më që është e tillë. Tani ne dimë që institucionalisht kur kalon nga zëvendës president në president është gjë e madhe. Ama duke qenë se ka qenë një punë e gjatë 5 vjeçare si zëvendës president, tashmë në një post të ri, po që aty si më them, si themi një gjysë shkallë më sipër. Çfarë ndryshon realisht në punën tuaj dhe apo çfarë mund të ndryshoj rrugës që tani e tutje ardhja në postën e president presidentit personalisht në nivel personal tuajin. Ja thash pak më herët edhe i them prapë nga se un isha zëvendës president dhe 9 muaj isha edhe ushtrues detyre presidentit, njeriu i pari i federatës, kështu që mbetet të vazhdojmë projektet të cilat na kanë mbetur për të vazhduar të zhvillojmë futbollin, të rrisim në një nivel sa më të lartë, të investojmë në infrastrukturë, të ndjekim grup moshat e reja, futbollistët e rinj. Dhe gjithsesi, çdo gjë që vjen në të mirë të futbollit do të jetë e pranueshme këtu në vend. Zoti Sejdini, ju keni paralajmëruar në Mosgaboj se do të kujdeseni për një ndryshim në statusin e federatës përse ai takon zgjedhjes vetëm me një kandidat ku mund të hapen dyert për më shumë se një kandidat edhe ka patur madje edhe një shprehje deri diku të dëshirës ish kapitenit të futbollit Maqedonas Goran Pandev që mund të jetë konkurrenti juaj pikërisht për postin e presidentit të federatës. Në dhjetor të vitit të kaluar patëm kuvendin të jashtëzakonshëm. Kuvend i cili bëm ndryshimet në statut ku në nenin 43 ndryshuam që për kandidati mundshëm për president të mundet të paraqitet secili, pa marrë parasysh a është delegat në kuvend apo nuk është delegat, mbasi të zgjidhet e merr edhe statusin e delegatit. Goran Pandev ishte aktual në tetor të vitit të kaluar, gjë që pasaj ndryshoi mendimin, nga se dëshira e madhe e tij për të kualifikuar në një evropian dhe për të luajtur në kualifikimet e Euro 2020 ishte ajo pikërisht që ajo të rrhoqë nga kandidatura dhe nga ajo që të jetë president në i Federatës Futbollit Maqedonisë. Kështu që për të qeni sinqert dhe më i sinqert, të them se kam patur mbështetje jashtëzakonisht të madhe
pikërisht nga kapiteni i përfaqësuesës së Maqedonisë për të qenë dhe për të udhëhequr këtë poston. Absolutisht. Tani Real Madrid Manchester United ishte përballja, një super përballje, super kupës së Europës që në 2017 zhvilluan në Shkup. Tani nuk ka gjë më të mirë se sa kur emra të tillë vinë edhe e zhvillojnë ndeshjen apo një përballje kaq të madhe, përballje tanësh do thosha unë, më sa mund të marrë vesh nga sporti dhe bëhet në vendin tënd. Tani ka një lloj premtimi që është bërë nga UEFA për ndonjë eveniment të tillë gigant që mund ndodh në një të ardhme, qoftë largët apo edhe në gjitarë në qoftë afërt. Të kesh dy ekipe gigante në vendin tënd është me të vërtetë një kënaqësi e madhe. Dhe gjithë bota të ketë syt nga Shkupi. Kjo ishte një privilegj për ne, për shtetin tonë, për Shkupin dhe mbi gjitha për Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Një gjë të tillë me pyetjes tuaj në një etapë më zbesoj që do të ketë këtu në vend. Por mendoj se më afër do të jetë Shqipëria dhe presidenti Duka për të bërë një eveniment të tillë në Tiranë, në stadiumin që po ndërtohet, që stadiumin Qemal Stafa apo Arena Kombëtare. Midis dy përfaqësuesve po thoni. Urdhëro? Midis dy përfaqësuesve të futbollit, Maqedonia e Veriut me Shqipërinë. Jo, e pata fjalën, është më afër Shqipëria. E kemi radhën ne, e kemi radhën ne, ne kuptuam. Tani ngelemi tek përfaqësuesja e Maqedonisë së Veriut që është le të themi në një seri rezultatesh goxha pozitive. Cilat janë synimet që tani e tutje? Përfaqësuesja e Maqedonisë për momentin luan një lojë shumë të mirë. Ne jemi edhe në gjysmës finale në Ligën e Kombeve, ku duhet të luajmë në mars të vitit 2020, ndërsa nga nesër fillon edhe cikli për kualifikimet. Ne në Shkup do të presim Letoninë dhe mendoj që do t'ja dalim kësaj me Letoninë do të kënaqim shikuesit dhe gjithsesi gjithë sportdashësit tu në vend me një fitore. Uroj që të njëjtën gjë të ketë Shqipëria kundër Turqisë një ditë më pas kundër Turqisë në Elbasan Arena. Ju lumë të goja, po ju vetë me performancën e futbolistëve, a jeni kënaqur deri më tani me përfaqësimin e futbollit? Gjithsesi, nga se të gjithë lojtarët që luajnë në përfaqësuesin ton, reputacion, në momentin janë duke luajtur nëpër klubet e tyre, nga se një futbollist nëse nuk luan në klubin e tij, është shumë vështirë të luajë në përfaqësues në kombëtare, në përfaqësuese që të ketë atë të jetë në ritmin e vet. Të jetë në performancën e durt. Gjithsesi, ashtu. Ndërkohë që Federata e Shqipërisë shpesh herë në Kosovë dhe Maqedoni janë përplasur për ndonjë lojtar të ri, kush do ta kap i pari, kush do ta marr i pari në përfaqësuesen e vet. Si e keni zgjidhur? Ju ka ndodhur ndonjë rast i tillë? Jo. Ja. Besojmë që jo asnjëherë. Asnjëherë s'të ka ndodhur. Ne kemi një raport shumë miqësor edhe me zotin Agim Ademi, edhe me zotrin Armando Duka, kështu që kjo gjë u mbetet vetëm futbollistëve. Është dëshira e tij, e futbollistit personale, se ku do të luajë. A do të zgjidhet për përfaqësuesen e Maqedonisë, apo do të luajë për kombëtaren e Shqipërisë, apo do të luajë për Kosovën. Kjo mbetet vetëm dëshirë e sportistit, e futbollistit, se ku do të luajë. Është kohë, nëse ai vjen lumë për Maqedoninë dhe shpirti i rre për Shqipërinë, më mirë të luajë atje sa të luajë këtu. E vërtet. Aty ku luan, aty do të japi kontributin maksimal. Ndërkohë, zoti Sedini, për ta përmbyllur me pyetjen e fundit, votat, siç janë Federata e Shqipërisë, Federata e Kosovës dhe Federata e Maqedonisë së Veriut janë tre vota shqiptare në UEFA dhe FIFA. Tani, pyetja e fundit është kjo. Sa e rëndësishme është kjo për të qenë një zë i fort atje, duke i bërë bashkë të treja federatat në nivel shqiptar? Më besoni që tre votat tona janë një zë në UEFA. Ne jemi tre president, edhe kur kam qenë si zëvens president, gjithmonë kemi qenë të bashkuar, të unifikuar, gjithmonë kemi funksionuar si një trup. Kjo u dëshmua edhe në pranimin e Kosovës në UEFA dhe FIFA. Por edhe të them edhe këtë, u dëshmua edhe shtash kur zoti Armando Duka u zgjodh për në Këshillin Ekzekutiv të UEFA-s dhe dua publikisht t'ja uroj këtë post shumë të madh, një shqiptar i parë të hyjë në këtë post, me të vërtetë nuk është një gjë e vogël, është një gjë shumë e madhe. Por këtë duhet ta shfrytëzojmë ne shtash si rajon dhe të mundemi të bëjmë sa më shumë investime edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, po edhe pse edhe jo edhe në rajon ku jetojnë. E dim që federatat tona janë pak më me pak mjete.
Zoti Mohamed Sejdini, ju falenderojmë shumë që ishte të mëngjesme në Wake Up dhe shumë suksese në postin tuaj të ri si presidenti i Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit edhe juve. Gjithë të mirat, punë të mbar. Mirë, miq të dashur, ne vetëm pas pak na bashkohet Gent Fatali, edhe u bën ja 2 vjet që ai nuk vinte në program, por ka qenë prezant me publikimet e tij më të fundit edhe në Top List dhe jo vetëm. Mësojmë shumë prej tij, jemi për dallavere vetëm në pjesën e fundit të programit. Ishin Daft Punk me Pharrell me Get Lucky, ndërkohë ne ndalemi pak për t'i treguar për një qen ujk i cili quhet Yuki. Ai jeton në një qendër të kafshëve në Florida edhe ka prekur zemrat e shumë njerëzve në internet, prandaj donim ta sillim në këtë pjesë në program. Yuki sot është 12 vjeç, ishte vetëm 8 muajsh kur arriti të shpëtohej nga disa njerëz që vun dorën në zemër dhe u dërgoi në shtëpinë e tij tre në Shy Wolf Sanctuary në Napoli në vitin 2008. Tani sipas ekspertëve të kafshëve rezultoi të ishte 87.5% ujk gri, 8.6% Siberian Husky dhe 3.9% qen stani gjerman. Sa simpatik që ka. Shumë. Edhe është kështu, ka një përbërje racore të gjithanshme dhe shumë llojshme. Aktualisht është i smur Yuki shkret sepse ka vuan nga kancerin e gjak. Qendra aktuale ku ai jeton publikoi disa foto të tij në internet në mënyrë që të mbledhen fonde për të shpëtuar atë, për të krijuar një hapësirë më të përshtatshme për të jetuar. Madje janë posuar dhe video ku shikimi në fakti i Yukit ngjason me një njerëz, video cilat deri tani kanë marrë shumë klikime, rreth 65.000 në Instagram vetëm. Qeni ujk Yuki është pak më i madh në trup se sa një qen mesatar dhe ka shumë ngjashmëri me ujkun, çka e bën edhe më të veçantë. Dihet tani shkencërisht kjo racë jeton nga 12 deri në 14 vjet, edhe gjithë kush ka mundësi është duke dhënë para dhe kontributin e tij, sa interesante, sa i bukur, sa i veçantë është Yuki në paraqitjen e tij. Shpresojmë të bëhet mirë. Tani do thoni ju sa njerëz të smur kapse merreni me një kafsh, po në ja, fund ditës zemra e njeriu preket nga çdo lloj fatkeqësi apo çdo lloj smundje që mund të prekë qoftë njerëzit, qoftë edhe kafshët. Mbi gjithë ata që kanë patur apo kanë një qenë, din shumë mirë këtë pjesën. E vërtet. Ndërkohë, për sa i takon asaj se cila është mosha e pjekurisë çdo individi, duket se është arsyetuar gabim që deri vonë të gjithë kanë menduar se mosha pjekurisë është kur mbrin në të 18-at. Ndërkohë që s'është kështu, me sa duket, njerëzit mund të jenë plotësisht të pjekur ose të rritur ose të djegur në të 30-at. Shkencëtarë që studiojnë trurin dhe sistemin nervor thonë se mosha në cilën bëheni një i rritur është ndryshe për të gjithë. Kulumtime tregojnë se njerëzit e moshës 18 vjeç ende kalojnë ndryshime të ndryshme në tru, të cilat mund të ndikojnë në sjelljen e tyre dhe t'i bëjnë ata që në të shumtën e rasteve të kenë ndoshta edhe çrregullime të shëndetit mendor. Profesor Peter Jones nga Universiteti i Cambridge është shprehur se në fakt, në të vërtetë nuk është se ka një përkufizim të caktuar të ndryshimeve nga fëmijëria drejt moshës madhore që të mos duket dhe kaq absurde, por është ende një tranzicion shumë i ndërlikuar që ndodh përgjatë 3 dekadave. Kjo ka qenë ajo çfarë le të themi ka qenë dhe përfundimi i profesor Jones, por jo vetëm, edhe në takimin e neuroshkencës të organizuar nga Akademia e Shkencave Mjekësore në Oxford. Ky ka qenë rezultati. Do të thotë nuk piqemi që në të 18-at, por piqemi në të 30-at, edhe besoj që ata të cilët e kanë ndruar prefiksin tashmë janë me një tresh për para ose edhe kanë vijuar më te e kanë të qartë që kjo është më se vërtet. Është lloj copës kam përshtypjen, nuk ka të bëjë me moshën shumë. Mirë, ndjekim tani këngën Juice nga Lizzo, Gent Fatali është tek dera, erdhi. Kjo ishte Majoli nga artisti i cili vjen nga Prishtina dhe ka mbritur në studion ton Gent Fatali dhe pa dashur të ofendojmë asnjë nga reperët e tjerë, por është një prej reperave më të kompletuar sepse djali ka përfunduar shkollën për piano, ka bërë disa kurse aktrimi, gjithashtu, ka studiuar për ekonomik. Tani ç'a doni më shumë nga një reper përveç se ka edhe këngë të cilat janë bërë shumë hite duke promovuar bashkëpunime ndryshme me Samantha Carvello, Yli Limanin, me të gjithë apo edhe Capital Tite me Beskallakun. Pse ky i fundit pyesim vetëm çik më vonë? Po nëse më mëngjes mirë se vjen. Mirëmëngjes. Bëjmë shaka të ngacmojmë pak. Si u zgjove? Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se u gjej. Mirë se na vjen. U qova mirë. Po të kemi zgjuar herët, normalisht ky nuk është orari kur ti zgjohesh përgjithsisht se besoj që e gdhin si të gjithë në studio duke punuar. Çfarë reperi do ishe po të zgjeshën 7?
s'po di qa me thonë, e reper i qetë. Reper i qetë që shumë këngë ndoshta dhe tekste du t'ja dedikon të kafesë së mëngjesit. Po. Por nuk ndodhë kështu, përgjithsisht tekstet dhe këngët janë disi më agresive, më dark, më ndryshë. Ndërko, Majoli, kënga që tashmë është në charters, të gjithë mund t'a klikojnë në YouTube, pse ky projekt muzikor ka që dashur për ty? Pse ka qi dashur për mu? Ku po din që është shumë i dashur për mu? E di un. E din. Majoli, tani e ka thënë gjithan që në titull, Majoli. Okej, po muj me thonë që nashta është diçka që është pjesë e imja. Dhe me thonë që këm dasht me plasu në një audio track. Po është ndjenj, është ngjarje jotja, është situatë jetuar, na trego pak më shumë. Po... Ndoshta është, muj me thonë që është, dhe me thonë diçka që e thashtë, dhe me thonë pjesë e imja që këmë doshtë me e plasu në... Tani, ka ndoj i vajtë sezion ti nuk për shumë arsye, se jeta është e vështirë ndo njerë, jeta koklavitet ndo njerë, ka ndoj i vajtë sezion ti, po, nuk flisni më, edhe se një nga pjesë që përsiritet më shumë në këngësh, na dy nuk po folim më. Tani, është dikur që të ka vënë mur, të ka bërë blok, të ka lënë sin, i ka pas edhe prej atyre. Po që t'kan vrar, kjo është çështja. Po kjo këngë nuk u bë, pse më kam bë bllok ose si, nëse kjo është thjesht. Okej. S'folim më, s'u dish më thon, jo pse ma ke lënë si nëse ma ke bë bllok. Okay. Po përgatitshme është një si apo një bllok në ditët e sotme përkthehet në një frymëzim të mirë për një këngë të mirë. Për një këngë të mirë, po. Kështu që ushtofshin. Po. Pa problem fare. Ndërkohë si po e menaxhon të gjithë kontën dhe sa i angazhuar je edhe me koncertet, qoftë edhe në Tiranë apo në Shqipëri? Jam kogja i angazhuar në gjitha aspektet, edhe për menaxhej mirë e kom bën një to-do list. Aha. Të gjatë. Gjatë shumë. Shumë gjatë edhe pishën aty bam. Po tani je në vetë menaxhim apo jo? Po. Nuk është dikush që kujdeset për aktivitetet, agendën, muzikën, mënyrën, formën, jetia i që i merë gjitha vendimet. Unë jam ai. Do me thonë që i marë paka shumë ka qenë kështu gati gjithmonë, apo kuptëm, po kam qenë me një ekip ku jam konsultu këto gjera, po zakonisht, do me thonë... Vendimet i ke marë vetë. Po, zakonisht vendimet... Një nga problemet që hasin përgjithësi artistët në vendin tonë për shkak të kushteve që ne kemi është menaxhimi, që thotë ne dëgjojmë shpesh që disa artistë kanë menaxher, pastaj nuk e dimë se si funksionon dhe si sa i rëndësishëm apo sa i dobishëm është X menaxher në karrierën e dikujt. Ama që duhet një menaxher duhet. Tani si e ke mbushur ti këtë vendin? Çfarë llogari e ke bërë? Shikoj. Ndonjëherë sa e rëndësishme është të kesh një këngë të bukur, aq edhe rëndësishme është të kesh një menaxher shumë të mirë, se ka shumë artistë që nuk kanë ndonjë krimtari të llahtarshëm, megjithatë menaxhimin e kanë shumë të mirë. Po. Është shumë e vërtetë. Unë mendoj që kur je në fillimet e tua, domethënë kur je një person që ose një artist që nuk njeh dikush, atëherë menaxhimi është shumë i rëndësishëm sepse ata edhe hedhin lek, domethënë investojnë kurse ke për promovim, për blerje të këngës, për domethënë blerje të këngës më të mirë, o fjala. Të zgjedhësh mes më të mirës. Po, jo. Realizohen me më shumë buxhete. Domethënë e marrin përsi për që ngrejnë, apo kupton? Edhe për një artist që është domethënë me një pozitë ku si ka si legat as me aty, duhet me cek. Edhe unë kam qenë aty, edhe menaxhimi është diçka që më kanë mbushur. Po ke patur fat si e konsideron veten? Një person me fat që ke bërë këngën e dur, ke bërë bashkëpunimin e dur apo ke qenë në vendin e dur dhe në kohën e dur? Si e konsideron veten? E konsideroj veten që kur të punon del në situata ku ti je më shumë, domethënë më çfarë thon, je janë gjasat më të mëdha që ti më kanë më me fat. Apo kupton? Kështu është, kështu i bjen. Edhe kështu ka qenë. A mendon se të bashkëpunimet për shkakun me Samantha Karavellon apo edhe Beskallakun të kanë ndihmuar disi për të njohur më shumë në tregun shqiptar? Normalisht po. Normal është një pyetje që duhet më thonë po se çashtu është. Edhe pastaj tani publiku e vendos. Pastaj kënga e pëlqen. A ja vlen ky artist se ti mund të më bëj bashkëpunim për shkakun Samantha me dikën ose dikush eks person shumë i njohur me dikën që është i ri siç kam qenë unë, po mos më pasat atë bumin, atë shkëlqimin.
Ke menduar ndonjë emër që mund të jetë në listë e ajo to-do listi që ke bër? Mm-hmm. Ka një emër cilin e ken plan për të bërë një bashkëpunim? Nuk në to-do list nuk i fus bashkëpunimet. To-do list. Ke hallse del lista? Urdhë? Ke hallse del lista dhe shohin tjerët edhe ndryshojnë planet apo jo? Jo, po se mendoj ashtu beson. Nuk e mendon as të rëndësishme faktin që cilin emër do të bashkëpunoje. As nuk e as nuk paranci fare. Por nuk do ikim fare nga kjo temë, po edhe do bëjmë sigur do ikim, sepse që nga era fundi që ti ke qenë në Wake Up u bën gati 2 vjet, në mos gaboj, plus minus 2 vjet. Okay. Dhe rruga ka qenë e kënaqshme, këngët njëra pas tjetrës, shumë në rregull jemi këtu. Tani kalon koha dhe ti ndonjëherë i rikthesh ose jo, ndonjë episod i dikurshëm, siç ka qenë për shembull, për gjithata që nuk e din, kënga shumë pis e famshmja Era e Strefit, e cila rezultoi të ishte bashkëpunim me Letri Vulën, për gjithata që nuk e din, ishte një bashkëpunim i nisur me ty, fillimisht, apo jo. Si janë marrëdhëniet tani kur për një arsye apo një tjetër nuk ishe ti, nuk përfundove ti tek titulli i këngës? Po. Çfarë do tani? Rikthesh, flet me Erën, ka një lloj meraku, ka një lloj keqardhje për shkak të gjithë suksesit që ka pas kënga. Do të thënë çfarë ndodh në kokën tënde kur i rikthesh pas kësaj historie që mund të ishte Era e Strefit featuring Gent Fatali për shumë pisë. Është e vërtetë. Fal për pyetjen e hidhur, po do ta bëni. Jo, tani s'e kam të hidhur hiç. S'e kam të hidhur hiç. Është e vërtetë që çashtu çysha thaja, domethënë e konfirmoj, po si atë. Është ashtu situata fikse, por në fillim domethënë e kam pas si e kam marr kështu me hatër mbetja, po kuptoni, e kam marr si po ka qenë ashtu situata, janë bërë gjërat domethënë që të shkojnë në drejtim. Po tash e kam shumë rregull, apo kupton, edhe me erën ndonjëherë shkëmbim na direct message anë sa ndishka. Unë po nik zona suksesit të saj pa marr parasysh që ashta. Dhe ku i dihet një moment tjetër mund të ketë një bashkëpunim, pse? Po si dihet, nuk i dihet. Po nga që tani kam marr pak era prandaj, për nga perëndimi, ai ta kapësh është çështja. Ai ka. Unë besoj në mrekullira. Unë besoj në mrekullira. Okay. Ndërkohë, gjithmonë kur diskutohet për rap edhe ti ke vendosur që ti jesh një këngëtar që bën rap. Ëh, mm-hmm. Diskutohet si një zhanër që me të drejtën në fakt përdor në tekste fjalë fyse, fjalë të pista, fjalor jo dash kujdesshëm. Mm-hmm. Ti je shprehur që je kundra përdorimit të këtij fjalori, jo të denj. Që nga ndonjëherë shfaq dhe dhunë. Do të thonë, nuk e preferoj, po nuk ka që nuk ka që s'kam këngën që nuk ka ndalë, që nuk ka ndaj fjallë të pesta aty këtu, po përgjithsisht i ri larg. Megjithatë, i ri larg, mundohem të ri larg se edhe ka rënë në sy kjo gjë. Ne kemi diskutuar gjithmonë. Ka rënë në sy që Gent Fatali nuk është nga ata që duhet ja ulësh apo duhet ta dëgjosh me siklet nga tiret muzikën e tij. Ja, mund ta dëgjosh gjithë këngën edhe s'është problem. Ama gjithsesi, me fjalë të mira apo me fjalë jo të mira, perceptimi për djemt që bëjnë rap është djemt e këqij. Shumë saktë. Çfarë ka të keqe të djem që bëhet? Tani sa i keq mund të jeni person që ka studiuar piano gjithë jetën, për shkak. Është ky perceptimi për shkak të teksteve kryesisht. Ne s'kam studiuar piano gjithë jetën. Urdhë, po, është po rap, është vet rap, domethënë kur përmendet më një herë është jo, apo kupton është shumë thonë, është një krijuat një percepcion për njerëz që bëjnë rap. Po ti nuk je djalë i keq apo jo? Pa i unë jam dinamik. Djalë dinamik. E di kush mund të quhet djalë i keq? Gent, djalë i keq do quhet, mund mendoj unë, do quhet një person që hedh një foto, me një vajzë për krah, ku dyshohet se ajo vajza është në një raport intim me personin që ka hedhur foto, dhe pastaj thot për shumë që po jon, se nuk është e dashura ime, po është kushëria ime. Po. Ky mund të quhet çun i keq. Tani po. Është Gent Fatali në këtë sens çun i keq apo jo, sepse për gjithatë që nuk e din, ti ke hedhur para ca kohësh, pak ditë më parë, një foto, po. Dhe gjitha portalet kanë shkruar për ty, Gent Fatali lidhur me këtë vajzën që rastësisht është motra e këngëtares Loredana, që është edhe gruaja e muzikë. Tani dansosh pak të pjesën? Këtë vajzën është po çako të keqë me jedh një foto me vajzën e Hallës. Vajza e Hallës. Po ore këtu ta bën grua, nuk ka diskutim. Atë pa një femër, mbaroi historia, portalet Gent Fatali martohet. Ose portalet nuk e dinin që vajza e Hallës është gjithashtu Loredana?
Po, s'kan bërë kërkimet e tyre, çfarë ndodh? Jo, jo, e dinin. Po i pëlqente me ndryshu pak. Si dhe është nëse ke një motër vajsale dhe motërën tjetër i tjeta kishë vajsale prapë. Normalisht në regull treshi. Po, ashtu i bjenë, do më dhënë, nështë logik. E komplikume, po kopët. Ndërkom, me koncertet si jemi, pjesa më rëndësishme për një artist janë koncertet, sepse automatikisht do të thotë të ardhurat dhe të ardhurat reinvestojnë pasaj në muzikë të rejtë. Pa, si jemi me koncertet? Paka shumë ashtu, edhe pse tash shërbu edhe nuk ka veç koncertet, dhe më thonë që jenë të ardhura, sepse gjenerojnë të ardhura edhe këtu shqitore digitali, gjenerojnë të ardhura YouTube-i. Mm-hmm. Po edhe me koncertet, dhe më thonë, jëmë në regull, edhe me këtu tjera të më regull, si do mos tash që jëmë vetë gjitha të ardhura të i marë vetë, mm-hmm. edhe në regull. Si të duket jeta e natës në Tiranë raport me Prishtinën? E frekuenton, e njef, e ketë qartë koncertit bënda ndi dhe këndi, bënda një diferencë? Do më thonë, nëse jam në cilësin e artistit... Aha, të dy janë e thuj. Po, okej. Okay. Po thonë njërë si artist. Do më thonë, në cilësin e artistit... Po çapës gaz edhe si artist edhe kështu më mirë këtej. Çuditëse ne këtej kishim perceptimin sura ndaj gjimon. Kur si në cilësinë e artistit për shembull dhe je për kokër të qefit tënd në Tiranë dhe do dalësh natën e do të shijosh ku dion me miq. Je vetëm përgjithsisht apo shoqërohesh ne? Jo, shoqërohem. Po do të thonë nuk dal në vende ku janë ku un paguhem për këtu. E kuptova. Do të thonë kjo është X. Do të thonë në vende ku unë mundem ti jam i thirrur apo jam thirrur që të këndoj me para. Normalisht nuk dal pa para. Nuk është që diçka po thjesht. Kështu është rregullin, le të themi, i pashkruar për këngëtarët që bëjnë koncerte po, edhe frekuentojnë edhe për punë vende të ndryshme. Ndërkohë Gent Fantali, ne të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne. Ishte një kënaqësi të kishim studio dhe shumë si suksese. Si me gjithçka që shkruar tek lista jote to-do list edhe i realizosh të gjitha. Faleminderit shumë. Sa më shumë muzikë të mirë. Ne, miqtë dashur, kemi mbërritur në fund. Shihemi nesër që është e njëjta. Kalofshi mirë. Mirupafshim.